Spanjollët nuk e kanë ndryshuar stilin e lojës, pavarësisht se kanë ndryshuar shumë lojtarë, dhe ndoshta për publikun nuk janë shumë të njohur disa lojtarë, sepse jemi mësuar me lojtarë si Iniesta, si Xavi, më që kanë qenë lojtarë protagonistë si të Realit dhe Barcelona, por kuptohet janë disa lojtarë të tjerë që bëjnë diferencën, por stili i lojës është po i njëjti. Pra është një lojtar, janë lojtarë të ri që kanë perspektivën, me grup i ri komplet si skuadë po flasim, janë shumë pak, është Busquets që është lojtari më me eksperiencë që ndodhi në skuadër. Por kuptohet me lojën që po bëjnë, mendoj që do arrinë shumë do arrinë. Ndoshta nuk e dim se si mund dalin ndeshja, por mendoj në ndeshje do bëjnë diferencën, sepse kanë niveli shumë i lartë të futbollistave që janë në fushën e lojës. Patëm ato që kemi parë tani. Por më bëhet çefi sepse Spanja nuk ndryshon stilin e lojës.